shtyrja e zgjedhjeve, presidenti Ilir Meta, konferencë të jashtëzakonshme në orën 8. Presidenti i Republikës Ilir Meta do të dalë mëngjesin e sotëm në orën 8 në një konferencë të jashtëzakonshme, sikur e bëri të ditur në 8 dhe 9 qershor vetë institucioni i presidentit në dy deklarata të njëpasnjëshme, arsye kësaj dalje para opinionit të gjerë për të bërë me dije të gjithë argumentat shtërues, kushtetues, ligjor dhe logjik që e çuan në vendimin për shtyrjen e zgjedhjeve vendore të 30 qershorit 2019. Në deklaratën e tij të datës 8 qershor, kur presidenti ftoi sërish qeverinë dhe opozitën në një dialog për zgjidhje të shpejtë të krizës politike, bëri të ditur se kanë vendosur të shfuqizoj dekretin numër 10.928 datë 5.11.2018 për zhvillimin e zgjedhjeve për organet i qeverisës vendore në datën 30 qershor 2019. Në komunikimin e parë, Citizen data 10 qershor në mëngjes, institucioni presidentit të Republikës do të bëjë publikisht me dije të gjithë argumentat shtëruese, kushtetuese, ligjor dhe logjik që çuan në marrjen e këtij vendimi.